Do doja t'ju pyesja në fakt për diçka që e mendova që t'ju pyesja në fund të intervistës, por ndoshta është më mirë ta mbyllim këtë kapitull këtu. Këtu në Shqipëri ka pasur disa deklarata edhe akuza ndaj kreut të Partisë Demokratike, ndaj Zotit Basha, për punën e tij në UNMIK dhe në përpilimin e dosjeve të gjykatës së Hagës. Keni një koment për këtë? Unë mendoj që politikanët shqiptar në Shqipëri duhet t'i lënë këto marzira dhe t'janë ma aktiv dhe t'janë ma ofër nesht në Kosovë, s'po ku deri me tani asni politikan me sa dihune nuk ka orë në Kosovë që ta bashkëndjen këto që i ka ndodhë, kryetarit shtetit, kryeparlamentarit dhe ish kryeparlamentarit. Kam prit që një pjesë e institucioneve të qeverisë Shqipërisë do vjenë Kosovë, do takohet me neve dhe deri me tani nuk ka ndodhë. Unë po du mi falendru... Ndoj një deputet ka ardhur? Po, këto deshta me thonë, unë e deshta mi falendru një deputet që është Ervin Saljani, që ishë në Kosovë, e kam pritë unë, kemi shku të vorajzat e dëshmorën, të kompleksi Adem Jashari, dhe du që vërtet të përshëndezë dhe të falendrej shumë, që e ka gjithë kohën me ardhë, me na vizitu, po edhe me na ngushtu një farforme, në mund përmesh shokë të mi, apo tënë që sot janë në Hagë. Zotë Rustaku, tashmë kemi parë le temi disa prej krerve kupolës UÇK-së të shkojnë në Hagë. Por duket, ndoshta është përshtypje e gabuar, por duket që PDK-ja është më e dëmtuar se sa partitë tjera nga gjykata e Hagës. Unë mendoj që Kosova është e dëmtuar, para se gjithash. Në vërtet. Janë Kosova, institucionet e Kosovës, dhe më në fund edhe Partia Demokratike, sepse pothuaj se... Si pjesë e Kosovës. Kjo në ka të rëndit dhe një jemi tepje të rënduar nga këtë kjo që ka ndonë. Me gjithat, unë mendoj që Partia Demokratike dhe t'i mbledhë forcat dhe dhe të organizohet dhe dhe t'jetë shumë më e forcë se sot ka qenderi me tani. Edhe një pyetje të fundit. Besoj ju e keni ndjekur deklaratat e Vučić, presidentit të Serbisë, po flet për një konflikt të ngrirë, duke lënë të nënkuptohet që mund të shpërthej, që mund të ketë përsëri luftë. Do rikthehemi prapë në 99, se ju e tha që mund të bëni të njëjtën gjë pa e menduar dy herë. Jo, unë luftën nuk e besoj, njështë normal nuk e dëshirojnë. Dhe për ata që e normal nuk e dëshirojnë, në më luftën jo për venë për askan tjetër, sepse lufta dhije dhe më mërë jetë njerëzish. Me gjithat, ne kemi që selam Vučićit, se nëse ajo është një herë i vendosur me orë në Kosovë dhe me dekë në Kosovë, ushtria dhe policia e tina, ne jemi adhe të herë, në më vendosur me vdekë për venin tonë.